edhe këtë Tinder, jam njëshi, do më bën të pere gjelos, do më bën me biznesmenë, po letë burgosëri do të shmendit të tërë kur ta marrin veshë ka marrë të Tinder. Hua! Dhe vetja time do bët gjelos që mora këtë Tinder. Do marrë hidrocentralin Tinder dhe do bëj kriptograme që arquen se më më mësojnë, së më vesh fare së marrë vesh. Hua! Bravo, kapo! Kapo, vër mask. Grabitje ullurit të tërë, shpejt tender a qarkini bi tavoni nami. O kapo! O kapo, s'ka që duhet arme, kapo. Vjetë të japu vetë me qëtësit, s'pse me dhunë. Po, më dhe vër maskën, më torobil. O maskën e Covidit, o kapo, jo maskën tëndet profesionalit grabitjes. Griu, më ngriu, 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 po unë të ve maskë Covid, jo, unë të ve maskë Covid, jo, po në mua vjen Covid dhe futet Covid në karantinë, më unë të ve maskë, he? Firmos, Matje, firmos ati, hajde, fillo. Kapo, me gjitho tendera, ja ku i ke këtu, i vesh vullën, lek të mollë ke për të bo, lek të mollë! Ku dhe i qos gjitë të lek, ku dhe i qos gjitë të lek? A bo në një dhurat në gjojnë. Qarë theo ku dhe i qoj të të lekë, ha? Je. Doble një palqorapka se jam zbathur, doble një ambazhur se s'kam në shpi, doble një kapuq se më mbërdin koka. Ja këte dobej. He, ma qa tas me mua tje? Po, je, ka me gjik ta, ka të faqeshi, jo pa, qorape, jo pa. Më rrë të thejfë koka, jo pa. Ajde, faqdojmë të të gjime këto të tim dërë një. Shkunde në qikte. Jam qa kam. Shkunde me. Po miro të robel, shokutim e ti që me pyt ma qarë dobej me kolega. Hajt më këtu, hajt më këtu, hajt më këtu, hajt më këtu. Afro më këtu. Po mua më pyt... Mua më pyt... Mua më pyt qarë dobej me tërë të leka. Ha? Mua së... Me tërë këto leka, se dhja sun që dobej do t'ja vlogarit ju se si e shokutim dhja. Me hajt firmos atje. Hua qasti me i lumë të rjetës. Do firmos. Për shëndetje... është shteti korruptuar. Bitë për jashta. Lutëm bitë për jashta. Kush dali për jashta, ma? Kush dali për jashta, ma? O, të lutëm bitë për jashta, një. Kush futi brenda ty? Së mdo trapi. O, trap. Bitë për jashta, të të shë. Zdike për jashta, të... O, kapo. Nuk më kuptove. Po, thoja, kush i ti? E dashra e këti. Pas kalon gjo, kapo. Po ku i gjethe? Po i që po kaloja një dit për mdente robat, ju këput kapse dhe më ra në duar. Ku e gjitha? Ule armën, Gjina, të lutem, ule armën. Po talëshë, po talëshë, po së të futa një plumë muke dragoj. A vashë se po vrave dragojnë, më vret dhe mua quen dy vrasje dhe Stambyl do të qeshtjen për koktime, po më vrave. Po simërë, simërë fle me mua, e në leku! Mirë që të merë! Ku shmerë, moj? Ndeme! Niko! Edhe mirë që të merë. Po thot edhe shë ka përshimi, do të marë e dua kusës! Falë! Falë! Se po ndorë hyë kërë me si është, po kë Niko është kë, jo kjo! O, ka po kusës kë Niko që danë që ka kaj shumë. Gruan të dëkushe me në telefonë. Gruan time, vedhe me shoshe fëtë telefonë, gjithë ditë vedhe me shoshe. Po një mira e merë? Më dhe fazanja jo, është mira. Vedhe me atë peflet, ajo me një 8 herë ditë. Pua, sa i mirë që jam. Edhe këtë e marin me shkën telefonë. Po jam femra, e bëmë se kuptoj unë. Ti! U le pash! Mate me mirë se do nga ngush nej plumë në vend të ligë, dale, avash. Duart lartë. O mirë të thotë, ngri duart lartë, avash du. E dhe ti, këtë! Te qken e qesë kësë ka pirmacia ufull për koktime, që na gjithi. Pashtë. E ka zen me kariken, ku ka kariken, duat e drejta të njëriut.
Ullu se ish... Ullu ju... Ullu fash! Gullet! Po, qkemo që provokon... Qkemo, po rio mos falërin... Ka pop! Ti ke ardhur për tenderin! Për tenderin! Shh, shh, shh! Ska nevoj me e thënë, shu se marrin vesh gjithë! Pastaj kapë për mirë në rrugë ligjore, qke? Pa, ku ti tregon? Ku ti tregon ti rrugë ligjore? Ma, përse sot e njohëm këtë? Po, kë ka një vit që kësë korrupton? Aj, dot! Fëtyra e vërtet e këti shteti ti je! Kurvar! Korrupti! Kriminal! Dëgjo këtu ti, moj. Gjina, po po se morëm të tender, do e marrë një tjetër, njësoj do funksionoj shteti ti. Qke që po e morëm bërë gjelos këti, qarë këti? Po, shka po. Qarë është kë stil? Unë t'ullem poshtë, qarë duha ti, moj. E, ta tregoj stilin unë ty. Avash, avash me atë armë, avash, ullë po të dhe, mullë e se... Ullë armën. Do da ullë kur të vdes. Kur të vdes është dullë, kjo është prea time, ka që po të them, Gjina? Po, më thuaj me këri, të them se cilija. Jo, më thuaj me këfle, që armën mos ta shkre. Ka po, poshtë. Ta me nashojti kjo poshtë të poshtë, nuk ullë e mund më. Poshtë! E ma ullë... Po, mja më folle ti se të dëgjon, po mja më folle se të dëgjon, më mja... Qa fashë, qa fashë? Ka po! Policia, ka po! Policia, ka po! Ka po! Po, kush të dha për të pirmaj të bëfsha gropën të bëfsha që më le pa e marrë të tender, që ardi policia, ardi, po qdo pi matësja utull, ajde me... Së më plasë! Po, plasë!